Si pas kuadrit ligjor. Këto janë momentet e tensionit mes deputete së Partisë Demokratike Ina Zhupa dhe ministres së Kulturës Elva Margariti në mbledhjen e Komisionit për Edukim dhe Mjetet e Informimit Publik. Teksa po diskutoi administrimi parkut të Butrintit, deputetja e Partisë Demokratike ngriti shqetësimin mbi marrëveshjen për dhënien me koncesion, i cili sipas Ina Zhupës po mbahet sekret. Për sa i përket kalendarit, është vendosur që Komisioni për Ekonominë që nga përgjegjës i kulturës. Pra çështje që nga mall Butrinti, që nga Butrinti një kontrat tregtare, po e japim Butrintin një privati në mënyrë sekrete. Butrintin që prodhon 1.5 milion dollar nga biletat. Unë kërkoj që mbledhja e sotme të shtyhet, sepse është shkelur rregulloria me mojajo që përcakton ky komision. Bordi i menaxhimit të parkut përbëhet nga 5 anëtar, 2 nga Ministria e Kulturës, 2 nga Fondacioni Amerikan që do të marrë në menaxhim dhe i pesti është një figurë e njohur trashëgimisë kulturore. Ministra u shpreh gjatë fjalës së saj se kjo marrëveshje, edhe pse ka hasur shumë paqartësi, është e hartuar të rësisht sipas kuadrit ligjor. Është një fondacion i bashkëthemeluar midis Ministrisë së Kulturës dhe Fondit Shqiptar Amerikan për Zhvillim, sipas ligjit shqiptar të OJF-ve. Marrëveshja e administrimit do siguroj një menaxhim të integruar të pasurisë kulturore dhe natyrore të nën zonës së trashëgimisë dhe të peizazhit kulturor të parkut kombëtar të Butrintit i parë në tërsinë e saj dhe jo vetëm në pjesën e zonës arkeologjike. Në përputhje me gjitha standardet ndërkombëtare të UNESCO-s dhe të Ramsarit. Në mbledhjen e Komisionit të Edukimit është diskutuar projekt ligji për miratimin e marrëveshjes së administrimit të nën zonave të trashëgimisë kulturore dhe peizazhit kulturor, pjesë e parkut kombëtar të Butrintit.